pracę w ogóle, spektakl. Zobaczymy. Zobaczymy. Me ke qarë sona në struktura bën tri bash, ndajmë në dy grupe, por gjithë do kanë atë radhë. Do jemi në çniti mal, po do jemi në shtizhe të ndryshme. Skifteri, që është një shpend shumë i bukur, por kishte ngrënë një zok tush të fushës. Bye bye. Natyra e ka këto. Shpendet sigurisht më i madhi do hajmë më të voglin. O mraft spika. Skifteri, e kupton. Dhe ku do ta lësh tani? Tu do lej, do e marrë skifteri. Hajde, shpirti jot shkof në paqe. Është pjesë gjatë me prit. Po prandaj kjo është detaj tjetër. Ose vetëm me shkuhut të dy grupeve të qemi te të treja kamerat pastaj. Si sa hik te marrën njëri të njëjtin. Kalon nga rrugë shtek, kështu. E vjen këtu. Me lirë me shokun tim. Drejt rrugës për të shkuar në Strav, në malet e Stravës, për të gjetur një nga kamerat që është vendosur para 2 muajsh. Apo jo? Po. Vendos sa grove. Si çka ka bërë spektakli. Tani do e marrim shtigun në këmb. Mos rrezikoj, do ta lëm makinën këtu. Rrugë të mbar Olsi. Thank you. You too. Bateri di kam. I mora të bago. Ka ka vitin po. Kemi një bari pak më poshtë dhe kemi hanë se mos nga vjen qeni. Sot kemi për të parë dy kamera, janë në dy drejtime. Shansi është shumë i lartë ta parë qepullin, sepse sot është dita fundit e parës së kamerave. Le të shpresojmë pra, do të kemi një pamje shumë bukur të qepullit. Më beson, unë e kam parë nga grupi i PPN-as, fotografi që kanë kapur më parë. Është jashtëzakonisht shumë i bukur. Dëgjova të kodën atje? Po. Pra atje jemi këthe parë, similar. Okej. Okay. Që mos bërësim njetës rrugë, du më thëmë të bëjmë qarkore. Okej. Okay. Kapi që? Pyt. Mendoj rreth 1 km rrugë edhe më bërritim. Kamera parë nuk është ashtë lartë, po që kamera tjetër do t'i bijem direkt varg mali të i përtej. Pa, besoj që edhe 4 km tjerës është të kamera tjetër. Ku të shkëm, të kjë krau këtej, apo të kjë këtej? Lartë. Lartë. Mali që duke të mbuluar gjithë me borë është mali thatë. Grupi ka shkuar prande, por është një mali për më parë nëse dalojmë nga këtu, që quhet Guri Zi. Aty të kontrollojmë një kamerë tjetër. Sa kish mund dihem që jam vetëm, tani. Unë jam duke se vetëm në një rrugë, por që ka shumë gjatë dhe ngjitje të kohës. Ora një pyetje kam. Kur vjen pranvera më, se tani më ngatru gjëra fare. Jemi me 8 prillë. Shohim që ka borë. Dhe pemët janë të gjitha pa gjethe të thata. That we had done tonight. It's a mystery that we never took a chance before. I'm looking at you and you're looking at me. Sona, sa fonte puro, tu non pique idea. Wow, jumps here. You're the one who was crossing our ways tonight. Gjiri për më thotë që ka shumë shansë të kemi rëqepë. Sepse e thënë dhe pa kupton diçka.
Qa janë këtë gjurë? Këtë janë gjurë matë e egrë. Matë e egrë pas ka igur këte. Tani nuk kemi larkë nga kamera e parë. Do shenja 200 metra dhe shkëm të këpika. Shohem, si që thash për më parë, jemi shumë entuziast që kamera mund të të kapur diçka. Ja ku është super vend. E pas kemi vendosur. Ka frik nga bje shumë largë. Me hikë këtë përgjë njërë këtë jetë. A shumë? Në një nështë. Mos na marrë tension, ka gjë? S'ka gjë? Ja. O, të marrë dri. Asi gjë, asi gjë? Asi dhe kafshe? Ka, dhelper. Edhe në dhelper? S'kemi që bëjmë, po ne nuk dorzojemi. Për sëri happy. Edhe pse nuk e gjithëm. Kemi dhe shansin e dytë. Të shohim çfarë do ndodh me kamerën e dytë. Po bëjmë një pauzë vogël, pasi e kemi risistemuar kamerën, e kemi ngritur pak më lart sepse ka rënë borë. Edhe bora ka arritur nivelin lartësisë dhe ndërkohë kamera është vendosur poshtë, po e ngrim pak më lart. Ndërkohë grupi tjetër që është ndarë sot është diku aty tutje dhe kamera aty ka kapur kaprovë, derra dhe ari. Ok, kamera vendos, ready. Drejtë që? Oke, okay, po, drejtë është, po. Hajde. Tani për kamera 2 për sot dhe mbyllim të ekspeditë për këtë javë. Marim pak energji për javën tjetër. Ullodhë, dhe? S'keni farë dhe gjitha të rrugë bëni. Hello! What's up? Qarën e koordinimi, ha? Super! Ishe shumë të mirë! I takua një do? I takuam neve për ty, mos e vritë mundi. Ja ku jemi. Uri takuam për sëri. Pas 2 orës. Dhe tani do shkëm të kamera 2 që është kamera fundit. Për këtë trip. Dhe shpresojmë shumë që ta kemi kapur atë rriqepullin se na vdiqë. Pas njerë mos filloni në zhjetjen, pas të keni ngrën ushqim. Very nice, love it. Nga s'kam hymë për zot. Për drunjë. Për drunjë, për drunjë. Rezikojnë dhe jetën, për zot i rezikojnë dhe jetën. Ullo dhe? Në disi. Për shkjeme dhe me që. Po përshojnë pak. Po. Olci u lodhe? Ne kemi vetëm thjesht eci. Eci. Eci, eci, eci. Lodhe natyrë, plago nuk ekziston. Nuk ekziston, sigurt. Natyrë vetëm knaqesh. Jam shumë dakord me këtë pjesën e fundit. Jeni vetëm shumë lart. Si pas i lirit dhe një 25 minuta, tashin që se nga këndjen kë, dhe imi më shumë. Pa gjanë dhe ju, apo jo? Kjo kishtë punuar dhe në datën 22 shkurt. Duke se do e mbylli mirë këta ekspedite me këta kamerën e funit. Inshallah, ti kemi shpesa të një edhe ajo që se ka pasan e të një kurzi. Se kemi vendosë gjithë të kamerë, së marim të di foto. E sot, për shemëll, që nga ora 11, e dej tashi, unë vetëm shara gjektu. Go. Njërë sy është shumë e fort që rriqepu nuk po kapit, sepse pyjet janë dhe prerë. Ta është maluja funit atje poshtë. Nërkur shikoje, i lirë jë shumë ashtruar. Pari! Seriozisht? Ua, as këtu. Pse, bre, pse? As i gjofarë, vetëm dhelpë. Një dhelpë dhe i lepër, diçka tjetër. Ua, njëta gjë si te kamera sipër. Jo, do të ishte se s'bën edhe reshepulli po. Nga shqetësimi i lartë që ka gjithë zonën, nuk e di gjove se gjithë ditën sot sharrën duke prej. Ajo ka krijuar shqetësim, jo vetëm për reshepullin, por për gjitha kafshët e tjera. Vetëm me zon. Po, po, po. Tash gënjeu.
një dhelpër edhe një lepër. Kaq. Mirë, vendose përsëri, ne nuk dorëzohemi. Gjithsesi. Kemi shpresa për muajin e ardhshëm. Se vendi është super këtu. Ta lëm prapë këtu. Këtu po ku ta lëm? Është super vend më lart, çfarë thotë? Miru pafshim. Shihemi përsëri. Javën që vjen. Ja ku erdhi dhe fundi këtij tripit. 4 ditor. Kamerat i vendosën përsëri dhe tani ne shpresojmë kur të vim mas një muaj ky vendi të ketë kapur sepse është super pozicion për të kaluar i qepullit. Faleminderit për gjithë subscribe-t që keni bër, like-et dhe komentet pozitive që më jepni vazhdimisht. Suport ndaj videove që un postoj dhe sigurisht do keni shumë gjëra akoma më të bukura. Ky është vetëm fillimi. Ishte pak malore, pak më parë. E po tani është për poshtë. Tani kemi ka rrezikun e vet dhe kjo se duhet mund të rshkasësh. Already we finished.